Oh.
este ca da, ca la bol, este ca ngri, tike vdekur, po liri. Gjeshur, armikun qëllojni, qëllojni vetëm në bol, për atë dhe të vdesin e bashkim kombëtar. Pushkëm drejt armikut, qëllojni vetëm në bol, ne jemi të pak vdekshëm për flamurin shqipëtar. Epopeja UÇK-s është ngjarje që e kuptojmë çdo vjet me dhimbje dhe mal. Në këtë ditë u trëndit bota sepse Adem Jashari dhe familja e tij sakrifikuan jetën e tyre. Në 1998, 5, 6 dhe 7 mars, familja Jashari u sulmua nga forcat serbe për 30 me radhë, ku u mbyllën në shtëpi për të qenë më të sigurt nga lufta, sepse serbët kishin për qëllim ta vrasin Adem Jashari dhe kështu duhet që familja e tij të ishte e sigurt. A ju e keni punuar sa bukur?